Gazetar, operator turistik, por edhe specialist të artimit dhe zhvillimit të projekteve në përbashkitë vendit po shohin nga afër 10 vende turistike në rrethina të ndryshme të Gjirokastrës dhe në 10 qytete të tjera. Synimi është promovimi i tyre si dhe harmonizimi i praktikave dhe politikave zhvillimore në këtë sektor shumë joshës për turistët vendase të huaj, por edhe fitimprurës për investitorët. Organizata RCDC ka marrë përsipër që nëpërmjet një projekti të aplikojë këtë praktikë të re duke nisur që nga Gjirokastra, aty ku turizmi dhe projektet e hartuara nga specialistë dhe pushteti vendor kanë dhënë rezultat. Viktu si pjesë e RCDC-s, organizatës e cila ka përsi për këtë projekt për të paraqitur 10 vendodhje të në rrethinat e Gjirokastrës, sikurse edhe 10 vendodhje turistike brenda në Gjirokastër. Unë kam shkruar për 10 vendodhje që janë në rrethinat e Gjirokastrës. Sot po bëjmë një press tour, kemi në përbërje të grupit gazetar, autor, influencera që janë në rrjetet sociale, njerëz të fushës së turizmit, operator turistik, të cilët me këtë rast njihen me Gjirokastrën. Kemi një guid lokale, zotin Dini Mosho, i cili dhe mua personalisht më ka shoqëruar në dy ture të mëhershme, në mënyrë që të njihesha me qytetin. Gjithmonë kur e ke me guid diçka e përjeton shumë më mirë sesa kur je vetëm. Kështu që unë që e kisha parë, e kam parë dy herë Kalan, sot kam mësuar vërtet për Kalan. Ndërkohë për Gjirokastrën unë kam vetëm fjalët më të mira, si nga njerëzit, nga mikpritja e njerëzve, ashtu dhe nga bukuritë që ka, bukuritë kulturore, bukuritë natyrore, objektet e rëndësishme të kultit, të cilat kanë vlerë për gjithë Shqipërinë do thoja, sidomos do përmend Labovën e Kryqit që për mua ka një efekt shumë të veçantë që pa shkuar aty e ndjen efektin e kishës Labovës Kryqit. Për specialistët e turizmit në bashkitë të tjera e njësi vendore që kanë mundësi zhvillimit të turizmit si që është Vlora, projekte dhe nisma të tila sjellin veç të mira dhe se Gjirokastra është rruga e suksesit në sektorin e zhvillimit të turizmit në gjithë larmin e tij. Kur nga erdhi kjo ftesë, një nga gjërat që më erdhi më njëherë në mendje ishte që praktika shumë pozitive e këtij projekti, e cila mund të transferohet pse jo në qarkun e Vlorës ose le të themi në pjesën e territorit tjetër të qarkut të Vlorës. Prandaj edhe e vlerësova shumë si ftesë dhe në të njëjtën kohë jam duke shijuar shumë pjesën se si po bashkëveprojnë jo vetëm përfaqësues të veçeverisjes vendore, por edhe përfaqësues të medias dhe përfaqësues të bizneseve që janë përgjithsisht operator turistik. Dhe e vlerësoj shumë si një mënyrë qasjeje që pse jo ta kemi edhe në qarqe apo bashki të tjera si një model apo si një praktikë pozitive. Sezoni i ri turistik është në prag të çeljes me afrimin e pranverës dhe me ngrohjen e motit dhe operatorët turistik në Gjirokastër janë në fazën më të rëndësishme të përgatitjeve për të pritur një fluks më të madh vizitorësh. Tesa këtë herë vjen nga mysafirët promovues të vlerave turistike që ofron qyteti dhe rrethinat e Gjirokastrës. Dhe unë do t'i ftoja të gjithë që kanë mundësinë që të fillojnë tani sezonin ngrohet dhe të vinë në fundjava patjetër në Gjirokastër sepse meriton shumë, është një qytet që na bën krenar si shqiptar. Në 3 muajt e parë të 2022-shit Gjirokastra ka mirëpritur 4000 turistë vendase të huaj dhe ky numër pritet të jetë më i madh në muajt në vijim.